Në vendet e origjinës faktikisht ekzistojnë tre mënyra se si grupet, kryesisht grupet kriminale veprojnë. Të paktën sipas autoriteteve në Amerikën Latine, fillimisht kokaina blehet në dy shtete, siç është Kolumbia apo dhe Peruja. Të paktën këto janë dy shtetet ku më së shumti grupet kriminale mes atyre dhe shqiptarëve, pasi duhet kuptoni se shqiptarët nuk operojnë të vetëm, por operojnë dhe me shtetas bosniak, serb, kroat, maqedonas, pra... Pa paqja e Ballkanit është arritur në tregun e kokainës. Pra, është e vërtet, pra, këto janë ata grupet cilat përbëjnë Ballkanin perëndimor dhe mes grupeve kriminale ku bëjnë pjesë dhe shqiptarë, sigurisht liberalizimi i vizave në thonjza është i arritur akoma më shumë mes grupeve ose mes mafias, pra ata kanë një bashkëpunim mjaft gjerë, dhe pasi kokaina blihet pra në këto vendet origjine, siç është Kolumbia, droga ose kokaina kolumbiane blihet nga grupet kriminale deri në 1300 dollar, më pas kur futet në territorin e Ekuadorit, pasi Ekuadori është vendi ose pika kryesore e transportimit kokainës drejt vendeve të Bashkimit Evropian, pra siç është Spanja, Belgjika ose dhe Holanda. Në Ekuador kjo kokainë varion nga 1500 deri në 1700 dollar dhe më pas grupet kriminale shqiptare, mes atyre pra grupet kriminale, mes atyre që ka dhe shqiptar, arrin të afusin në për kontenier, sigurisht në bashkëpunim dhe me persona cilët punojnë porte, duke variuar këtë çmim nga 2500 deri në 5000 dollar. Njëra nga mënyrat është direkt në biznes, pra ku grupet kriminale arrin të futen në biznese të ndryshme, kryesisht biznese të vogla, dhe nëpërmjet tyre bëjnë futjen e kokainës më një herë, pra siç është biznesi i bananeve, bëjnë më një herë në biznes. Një nga mënyrat e tjera është ajo e cila krijohet si një formë tentakule, ku grupet kriminale kanë lidhjet e tyre në Kolumbi, lidhjet e tyre në Ekuador, ku bëjnë magazinimin e kokainës, pasi është një proces mjaft i vështirë, ku duhet bëhet dhe magazinimi i kokainës, dhe më pas futja në kontenierët e portit. Dhe një mënyra e tretë e cila njihet në rëndom, është ajo që ndonë se në porte ka shumë skanime, pra për të pikasur kokainën, bëhet ajo që njihet si ania karantin, pra ania del nga porti dhe më pas në det hapur, grupet kriminale, sigurisht me kapitenët e anijeve, futen në brendësi të anijes dhe bëjnë të mundur hapin e kontenierve dhe kontaminimin e tyre me kokainë.